Pra, zemra Remi që ato ju jeni, e keni në kontrol dhe mundeni që të ndryshoni atje. Doktor Arbeni, nëse mund të pyes për pacientin vetë, cili është ndryshimi? Është më mirë për pacientin që zemra të rrahi në vend se të pushojë dhe të operohet? Sigurisht, për pacientin është shumë më mirë, për arsye se vetë fakti që në një operacion që bëhet me makinë ekstrakorporale, do të largosh të gjithë gjakun nga trupi. Duhet ta largosh gjithë gjakun. Kjo është një operacion jashtëzakonisht. Gjaku çarkullon, çarkullon domethënë nëpërmes largohet nga trupi, shkon në pompën ekstrakorporale ku bëhet oksigjenimi, ngrohja, ndryshimi i temperaturës dhe kthehet prapë në organizëm të njeriu, domethënë mirë, po zemra është izoluar nga gjithë ky çarkullim. Domethënë zemra bën 20 minuta, 30 minuta sa gjatë operacioni, ose më tepër domethënë është shmangur. Pra është një proces më i gjatë kë. Teknikisht ndoshta nuk është më i gjatë, mm-hmm. për arsye se po të prosh në zemër që është e izoluar nga gjithë funksionin, domethënë është e qetë, atëherë operacioni është edhe më i shpejtë. Se nuk e ato lëvizjet normale të zemrës të rrafra, domethënë gjithçka duhet të sinkronizuar. Zemra futet prap online, si thua, vjen prap në linjë dhe prap. Jo, ndërkësh tek off pumpi, domethënë zemra punon gjatë kohës është normal, si zemra, si dhe po ashtu edhe mushkrit. Dhe më thonë, gjaku nuk kalon në makinë ekstrakorporale, nuk janë ato gjitha komplikacione që mund të ndodhen, apo reakcione që mund të ndodhen. Para vendos ndryshimin, midis njërës, mund të jetë një zemër tepër e dobët për të pas një operacion on pump ose off pump, apo së... Jo. Gjitha, më thonë, nësot në shumë qendrat e Evropës, dhe më thonë, qdo pacient mund të bëhet edhe off pump, është vetëm dallon se aftësia teknike e kirurgëve që mund ta bëjnë këtë dhe trajnimi i tyre për shkak. Në Shqipëri deri tani kemi pasur më shumë të bërë këtë operacionin e zakonshëm bypassit on pump, ku gjaku dilte nga trupi dhe shkonte në një makineri jashtëtrupore, siç ju po thoni, dhe pastaj kthehej përsëri. Tani që ju jeni në Tiranë, që keni ardhur në spitalin amerikan, do të fillojë të praktikohet edhe këtu kjo operacion off pump. Ka qenë dallimi që deri më tash edhe këtu janë përdorur, janë bërë disa operacione, mirë po mund të bëhet në shumë qendra ose si këtu ja, më bërë për shkakun mirë, po vetëm kur ka qenë pyetje një vazal, një arterie, një koronare e bllokuar ose ngushtuar. Pra një operacion relativisht i lehtë. Shumë i lehtë, domethënë se vetëm është arteria kryesore që vetëm kur hapet zemra, domethënë është në anën e përparme, përparme të zemrës, atë është shumë e lehtë. Për ta arritur. Ndërkësh ne mund të bëjmë edhe arterie të tjera, domethënë koronare të tjera që nuk kupton se zemra duhet të manipulohet, domethënë. Jo vetëm të jetë në gjendjen që është normale, mirë po duhet ngrihet lart, duhet të kthehet majtas dhe prapë të mos humbet funksioni i saj dhe të mos humbet hemodinamika. Ju e prekni zemrën me dorë? Po. Te pacienti? Pra ju e merrni zemrën e njeriu në dorë ndërsa ajo rre, e ktheni nga krahu i majt që ta ekspozoni. Po. Domethënë pa humbur tensionet e pacientit, domethënë tensionin e gjakut pa ndryshuar, po bën ndonjë çrregullim në ritëm. Unë e kuptoj që ju keni vite dhe vite eksperiencë me këtë dhe mund të relativisht e lehtë. Megjithatë, kam përshtypjen që hera e parë ka qenë gjithashtu shumë emocionuese, ju prekni zemrën e një njeriu edhe ajo rren duart tuaj, është një eksperiencë që shumë pak prej nesh e kanë në jetën e vet. Të paktën në mënyrë legale. do t'i fis për një operacion tjetër. Aortic valve surgery. Ky është një tjetër, pra një operacion i valvulës së aortës. Aortës, zemra e njëjtë ka 4 valvula. Mirë po, zakonisht valvula aortale dhe valvula mitrale këtu janë më shpesh të prekura nga sëmundjet nga. Dhe ky është një operacion tjetër teknikisht i avancuar. Edhe ky është një operacion teknikisht i avancuar. Mirë po, kjo nuk bëhet pa pompën ekstrakorporale, do më në kjo bëhet vetëm me pompën ekstrakorporale, pra zemra pushton strahurin, dhe në këtë mjërë kryet operacionin. Pastaj mënyra se është e kirurgën vartë dhe prej pacientit se qëfar valvule merë. Ka pacienta që dëshojnë, zakonisht tek pacientat e ri, këtu në Shqipëri, edhe për shkak të kushteve ekonomike, vendosen valvula mekanike, e kanë një qëndrueshmëri më të gjatë, mirë po e kanë edhe një dezavantazh që duhet të marrin terapi, domethënë për tullimin e gjakut. Për një kohë të gjatë? Është vazhdon terapia? Tërjetën. Pra një valvulë artificiale, një valvulë e prodhuar... Po, një valvulë mekanike, domethënë artificiale e prodhuar, e cila... Dhe alternativa natyrale e kësaj është çfarë? Alternativa natyrale e saj janë valvulat biologjike, të cilat ka të ndryshme nga firma të ndryshme. Ato e kanë një gjatësi më të shkurtë, domethënë ato 13 deri në 15-16 vite. Mirë po e kanë avantazhin pacientët
nuk ka nevojë të marrin Marko Marr. Më është ndryshme. Mirë, po sot me avancimin e kirurgjisë kardiovaskulare sot tendencë në qendrën ku unë kam punuar deri tash. Valvulat po ndrohen edhe në mënyrë minimal invaziv, e quajtur. Një premje në lakt të këmbës këto edhe me kateter. Me zvendësim. Është një valvulë shtret akoma, është një valvulë e cila është ende në provë. Zakonisht ne i implantojmë ato tek pacientët në moshë të yre. Do të thonë më bëni një prerje në këmbë thatë dhe me katod hyni përmes endë të gjakut, shkoni deri në zemër. Deri në zemër. E shikoni se çfarë ndodh? Po, e shikojmë domanë, ato janë të monitoruara, e shikojmë. Edhe vendoset valvula. Ka edhe një metodë tjetër, e cila bëhet nga ana e majt. Ato duhet të hapet zemra pak në ventrikulli i majt. Edhe është pak më e vështirë për pacientin, mirë po edhe ato praktikohen sot. Më vjen mirë që kemi mjek që flasin në mënyrë edhe kaq ftohtë për gjëra të tilla që tregon një lloj konfidencë dhe një lloj besimi tek shkenca dhe tek avancimi i mjekësisë. Operacione të tjera të avancuara në Spitalin Amerikan e di që do të ketë dhe kjo është edhe pjesë e arsyes pse ju jeni tani më në Tiranë. Ka tjera që nuk i kemi, që bota po i kryen e që ne do t'i sjellim, do t'i kemi këtu në Shqipëri të disponueshme për publikun? Po ishte ky njërë ndër operacionet që shpresojmë të bëhet në të ardhmen, është domethënë zëvendësimi këtyre valvulave përmes pa hapi komplet. Pa hapur krahërorin. Mirë po, edhe pse këto valvula zakonisht kryen në pacient shumë të avancuar për domethënë në moshë. Në moshë të thyrë, 80 vjeçare, apo pacientë që cilët janë refuzuar operacionet e hapura për shkak të komplikacionet të ndryshme. Mm-hmm. Për në operacionin i madhë, i hapur në zemër të hapur një pacient 80 vjeçare, shumë i komplikuar, se sa një valvur po të futur. Shumë e vështirë për të rikuperuar nga jo. Mirë po, ne do të përpiqem të bëjmë edhe ndryshimin e valvur, ose do të fillojmë të bëjmë ndryshimin e këtyre valvurave për mes operacionit, mirë po me hapje më të ngushta, më të vogla të stenumit, më thënë. Deri me tani, gjitha këto bëhen me hapje komplete të stenumit. Është teknikisht është më e lehtë, po të hapet komplet stenumi, mirë po rreziqet mbastaj pas operacionit janë më të vështira, si infeksionet edhe gjithë ato. Ju vështirësoni punën tuaj, por e bëni më të lehtë për pacientin. Më vjen mirë për këtë. Më vjen mirë që i kam këtu në studio, vjen mirë që ju mirpres në Tiranë edhe tek Spitali Amerikan, doktorët Arben Kojqiqi dhe Besni Kojqiqi, miqdashur të dy kirurg, njëri kardiovaskular, tjetri kardiotorakal. Miq, mjek, faleminderit. Faleminderit që ishit. Faleminderit. Do të kemi pranë klubin e mëqyesit më shumë miq dashur tani është Green Day, Stray Heart. Që kjo këngë Zemër Rebele, doktorët i kemi të zemrës, s'ka ku shkon. Kemi pas pak.